Qarë ku i Dibrës vion të jeti pastër nga COVID-19. Ditët e fundit në dy spitalet bashkjake dhe në spitalin rajonal nuk ka patur asnjë rast të dyshuar me koronavirus. Katër raste të dyshuara të një jave më parë rezultuan negativ. Qytetarët janë ndërgjegjësuar dhe zbatojnë karantinën sa i përket orarit të bllokimit nga ora 13 deri në orën 5. Është krijuar konfuzion me oraret edhe gjatë fashës së orarit për të dalit për blerje. Një pjesë e qytetarëve, kryesisht moshat të treta, e shfrytëzojnë për shëtitje. Prej tre ditësh, pensionistët kanë krijuar rradhë gjata në sportelet e postës në pritje për të marrë pensionet. Posta nuk jep asnjë sqarim se përse pensionet nuk u shkojnë në shtëpi, edhe pse çdo pensionisti mbahet 100 lekë të reja. Të pakënaqur janë edhe mjekët dhe infermierët, pasi në llogaritë e tyre nuk u kalua shpërblimi që premtoi kryeministri. Po ashtu edhe ndihma ekonomike muajt mars nuk kishte rritje.